jorros, jorros, jorros se ferir compra. Jorros, jorros, jorros a dom bereje. E em nichum se ferir, te veio bom vir. Com racun Allah, dergon jumashir. E em nichum se ferir. U Haxhi Malic, Allah i dha bereqet për këtë sifir. E inshallah Zotit i shtonë të mira. Amin, inshallah. Ki një pijat pazit vetë kena të hongër bukë, kena o gjëllartë nuk e kena marak me folë të hongër bukë, a për tërë. E mas e mas bukë, që taj tupi qaj, mujna me bo mua betë. Jusuf, na musliman të e këti ahir zemonit, në Ramazan që ta e këna bomba për tënë, natën nëjna qutë, ditën flejna. Punën e këna lonë mazdore kretë. Edhe, sukur ka jo pita jote, shka ke parëzit apo për tënë, që shmi a bomba me punën e punës dhe thëtë në Ramazan, na duhet me pas parasysh një sen se Ramazanin nuk ashtë një pengesh shka e ndalon punën, por për kundra zi dhe thëtë muslimanin në Ramazan duhet më konë halon ma produktiv, me punu punë për ahiret, po me punu edhe punët e dunjajës. Pi punëve shka ma kryesoria ashtë Allahu Dhul Gjelal, ashtë puna namazit. E për punën e namazit, Allahu Dhul Gjelal, në Kur'an shka thot, idha kudjet i salatu, fën të shiru fil ardi, u abtegu min fadlillah. Dhe me ki, kur të kryet puna e namazit, më shpërnda në sipërfaqen e tokës, me lipën bereqetin shka Allahu Dhul Gjelal, na i ka dhonë. Masa e shka për thot, vëdhkur Allah, përmende Allahin. Se secilin punë apo ton ka një bereqet apo ton. E bereqeti më i madh është kur kur e përmend Allahu Dhul Gjelal, Allahu Dhul Gjelal përmend ty, la lekum tuflihu, nëse doni do thot me u shpëtu. Ashtu që çu më thonën, nëse pe ibadeteve më kryesore është namazi, se puna e parë për të cilën do thot do të miremi në pyetje përpara Allahu Dhul Gjelal është puna e namazit, e Allahu Dhul Gjelal e ka lanë që kur të kryhet namazi, minherë masanej me nis me punu do thot për këtë dunjo, me lip do thot rrezikin edhe me lip do thot bereqetin e Allahu Dhul Gjelal, atëherë do thot për këto obligime tjera, sikur shka është Ramazani, sikur shka është zeqati, sikur shka është haxhi, do thot, mos folmin. Por, nëse kthehemi te muslimanët e parë, te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e shohmi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç Ramazanit, e ka agjinu edhe të hanën edhe të enjtën. Do thot, nuk e ka agjinu një ditë, dy ditë, apo tën. Po, sa kon gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, non stop e ka agjinu të hanën edhe të enjtën. E kanë thonë shokët e vetë, pse ti pa agjinon të hanë e të njëjtën? Ka thonë dita e hanë edhe dita e enjte, janë ditë kur ngritën punë të Allahu Dhul Gjelal, e kam qef në që ato ditë kur ngritën punë të më konë agjerushë. Ashtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka pengue puna e agjerimit. Po për kundra zi, dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjinu për shka që për më ngritën dhe thotë punë, ajë dhe thotë duke o konën agjerushëm se kur njeri dhe thotë ashtë me agjerim dhe thotë veprat ngritën të Allahu Dhul Gjelal, pak më nalt. Jo rastisht me një vend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kujna ju mbledhën katër gjona për një ditë çaj është i banorëve të xhenetit. Do thotë kush është me Ramazan, kush e viziton një smut, kush e përcjell një xhenaze, edhe kush e jep një sadaka. Do thotë më kon me Ramazan, me agjinim, dhe me kë, me vizituni një smut pi vllaznive musliman, pi akrabave, pi farefisit, po çat ditë qillon tani kush që apo për rahmet me shkumja fal xhenazën. Edhe çka me dhoni sadaka. E kur njeri do thot mësohet më kon agjërushëm, këto gjona do thot të shanca i ndodhin pak më shpesh. Ama neve na ndodhin për shembull këto gjona vetëm në Ramazan, se i kena mësuar na vetëm në Ramazan me agjënu, do thot jashtë Ramazanit jo. Po ashtu kur e sheh për shembull që më thon historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato angazhimet më të mëdha, e më angazhim më i madh se në luftë me dal nuk ka. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fitoret më të mëdha do thot i ka pasur në Ramazan. Do thot lufta e Bedrit takon Ramazan, e cila është do thot një fitore që ka krejt muslimanët e dunjojës kalzojnë. Do thot ndamja mes hakit edhe batilit ka ndodhur në Ramazan. Masenë çlirimi i Mekës, edhe kjo do thot takon në Ramazan. Masenë muslimanët matanena do thot çka kanë ardhur kët ato fitore të mand ndoje do thot i kanë pasur në Ramazan, sikur shkam për shembull çlirimi i Endelusit ajo ka ndodhur në Ramazan, çlirimi i Antakijës
e pëtën fund Turkijës, dhe thot, ajda e konë në Ramazan. E shumë luftat të cilët, dhe thot, muslimanti kanë zhvillu, dhe thot, janë konë në Ramazan. Po, unë e përdu me përmend një sen tjetër. Njëherë e këm pas një musafir për Turkijë, një profesor doktor, Muhammed Hanefi e këm emnin, ashtë ligjërus në Universitetin e Marmaras. Edhe erë të shpja ime, kur erë të shpja ime ati, unë e kisha qef mi mor mi qut me dani kafe, dani kunetin, që shikena marakna, e mërvesh, sidomos këto musliman të fundit, që taj të shpja s'pim ledhe kërkush, e bëtën. Edhe ai më tha, jo, tha, o gjithë, po kam qef me orë të shpja jote. E tha, shani, hajdi bërëm, po na këto shpja tona e kina me kauqa, nuk i kina sukur këtë odën tone, kështu me shilë të gjanë, me nazon 100 veta këtu në këtë odë. Edhe erdhaj, a pëtën, unë gushtum në aketë ati, tha, o gjithë, apë në epë një këshilë, thash, po, thash, po japë, thash, një këshilë. Edhe anisan mi kalzu për do ajete, për do hadithet për pejgamberit alislam. Mas i kalzova ato, tha, a ka mundësi, tha, me na kalzu da një sen, tha, për gjematin e sodit. Thash, o, për gjematin e sodit, thash, kam plot me të kalzu, po në kisha qef me të kalzu dishka pi burimit, pi fjallëve të Allahit e fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe mas i kalzova do jerneket muslimanve këto të na, a mërvesh, kuraj po më thot, tha, a din, tha, pse dveta, tha, me na kalzu da një sen për muslimant e sodit, thash, jo, vallaj, nuk e di. Tha se na tha i na largu për pejgamberit alislam 1400 vjet. E ka dinherë kur pithojnë a dikujna pejgamberi ka punu që shtu, njerëzit shka pëthojnë, pëthojnë, po atërë, qërë njerëzit janë konë, sot na jemi qërë njerëzit. Ama kur ti thuj që sot filoni punon edhe shkon punë, ki qohet njesër apo këton i runë muslimant, ha? Dhe thot vazifën e ka që ashtu, milic, me i rujt muslimant, apo thon, ai qëtër dhe thot qohet e qëllë dëqonin, ki qëtër dhe thot qohet shkon fabrik, ai qëtër dhe thot i ban punë të veta, atëherë, a jemi Ramazan, Yusuf, po, po t'ja jemi Ramazan, po, po t'ja jemi Ramazan, po, dhe thot qka, japë mi një rnek, që na përmushmi edhe me punu e me majtë Ramazan. Pse? Se jemi, dhe thot, gjallë, edhe te pa një një tjetin, shtohet edhe imani i jonë. Ashtu që, në mesin e muslimanve, asë njëherë nuk ka konë problem a me majtë Ramazan, a mëse me majtë Ramazan. Por, ku a konë problemi? A konë problemi te imani edhe te bindja. Përshka sa Allahu Bujjilani Kur'an për thot, وَمَنْ يَتَّكِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kush i ka frikë Allahu Bujjilani? Allahu ja gjoni dalje. Ha? وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Edhe e furnizon ka se kujton hiq. Pse bëhot kjo pytje? Kjo pytje bëhot se helbetu si të majë Ramazan do shta do pësona e smuj me përnu e mik riski. E për këtë, ama nuk e di që qaj shka i ka frikë Allahu Bujjilani, Allahu ja qelë ka se kujton hiq. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُ حَسْبُهُ. Qaj shka mbështetet Allahu Bujjilani, Allahu Bujjilani atina i mjaftan. E na këtë Ramazan që na të bo për që e fashe, as nuk i na të bo për mi ka dhuda një kujna që jam me Ramazan, as për me qitë qalëm, e na të bo për Allah, e Allahu Bujjilal, ta qelë edhe ti Yusuf, edhe këtë musliman dhe shka gjenojnë edhe shka kanë qefa vujton që në këtë Ramazan me bon veprat mira, por muslimani, mujnë në Ramazan du të më konë pak ma produktiv, edhe me hez dhe thot ma për para. Unë e lusë Allahu Bujjilal që Allahu me i pranu veprat e tona, me bon punën tonë të bereqeshme, ku do që jemi, dhe Allahu Bujjilal me na përmenë dhe thot për të mirë të melaqet, po kur na përmenin melaqet për të mirë, atër edhe në mesin e muslimanve jemi të mirë. E ku lë kauli ha dhe vastak për Allah li vele kom, selamu alaikum edhe njëherë, falenderit Allah i dhe në qëtë. Falu, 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 namazi është rrit. Falu, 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 me zemër e shpirt. Falu, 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 namazi është rrit.